Fushat siberiane të hidrokarbureve në bashkëpronësi të gjigantit gjerman të naftës dhe gazit Wintershall dhe Gazpromit të Rusisë mund të jenë të lidhura me furnizimin e ushtrisë ruse me karburante, përfshirë edhe disa njësi të inteligjencës që besohet se janë duke luftuar në Ukrainë. Në këtë përfundim ka dalë Radio Evropa e Lirë dhe grupi kundër korrupsionit Global Witness pas një investigimi të tyre. E kjo bën që të ngrihen dilema të reja për vazhdimsinë e investimeve të Wintershallit në bizneset që lidhen me Rusinë, pas sanksioneve të vendosura nga Perëndimi mbi Moskën për pushtimin e Ukrainës. Të dhënat e transportit hekurudhor të siguruara nga kolektivi për mbledhjen e të dhënave kundër korrupsionit, Organizatë Evropiane Kërkimore, kanë treguar se gazi kondensuar që ka dalë nga fushat e Wintershallit në Perëndim të Siberisë vazhdon të dërgohet në një rafineri në Salavat, në rajonin qendror rus të Bashkortostanit. Kjo rafineri furnizon me naftë disa agjenci ushtarake ruse, edhe ato të sigurisë, përfshirë Shërbimin Federal të Mbrojtjes FSO, e cila është përgjegjëse për sigurinë personale të presidentit rus Vladimir Putin. Fushat në Perëndim të Siberisë janë në pronësi të Wintershallit, kompania A me së cilës është konglomerati BASF dhe giganti shtetëror i gazit natyror në Rusi Gazprom. Njëra prej fushave quhet Achimov, sipas një zone gjeologjike kur kondensohet një sasi e madhe e gazit. Në nëntor të vitit të kaluar, Der Spiegel raportonte se gazi kondensuar i Wintershallit mund të jetë përdorur për të prodhuar kerozin për forcat ajrore ruse. Vet kompania i ka hedhur poshtë akuzat.